Katastrofa ekologjike që ndodhë në rajonin e Rekës e Epërme i nxori në protestë banorët. Ku rruga Kostivar Mavrov e deri tek hyrja e Parkut Nacional në Bunec u bllokua për 1 orë. Parku Nacional i Mavrovës disa vite më radh po kryen prerje të pakontrolluar të drunjeve. Banorët në revoltën e tyre kanë shprehur protestën. Riza Huseini nga shoqata Arilindja e Rekës e Epërme u shpreh se prerja e drunjeve po ndodh në pronat private, ku shkilet e drejta pronësore, duke mos marrë pëlqim nga pronaret e tokave, si dhe po bëhet shkelja fraglante e ligjit për shpallje të Parkut Nacional. Ata kërkuan nga institucionet relevante që të ndalohet menjëherë prerja masive e drunjeve dhe të bëhet hapja e rrugëve malore. Të nderuara media, në emër të shoqatës për zhvillim rural Rilindja Rekës së Epërme dhe në emër të banorëve të Rekës së Epërme dhe njerëzve që e duan natyrën, sot jemi mbledhur që të shprehim revoltën tonë për të gjitha politika destruktive, duke filluar nga katastrofa ekologjike që ndodh në sipërfaqet e Parkut Nacional të Mavrovës, gjegjësisht në Malin Menik. Prerja e drunjeve po ndodh në prona private, në të cilën shkilet e drejta pronësore, duke mos marrë pëlqim nga pronarët e tokave, si dhe po bëhet shkelje flagrante e ligjit për shpallje të Parkut Nacional të Mavrovës si zonë mbrojtur në kategorinë e parkut kombëtar. Po ashtu që nga vërhimet e viteve të kaluar, asnjë institucion relevant nuk ka marrë parasysh kërkesat tona dhe asnjëherë nuk u vizituan nga të përgjedhurit e popullit për problematika me të cilët këto banorë ndeshin çdo ditë. Institucionet qëndrojnë të shurdhura dhe nuk ju përgjigjen kërkesave të banorëve, ata degradojnë natyrën dhe bëjnë eksploatim masiv të drunjve, po ashtu mungesa e kushteve elementare për jetë ka bërë që këto banorë të ikin nga këto vise. Deri më tani zero investime kapitale, ndërsa në kurrizje pronave tona private bëhet prerja e drunjve për qëllime komerciale. Kërkojmë nga institucionet relevante që të ndërpresin menjëherë me prerjen masive të drunjve dhe hapjen e rrugëve malore, si dhe të ndërmarrin veprime për investime kapitale. Në të kundërtën, çdo ignorim ndaj kërkesave tona aq më tepër na motivojnë e na inkurajojnë që çdo ditë e jona të jetë protest.